ftesën. Të ndjekim pak klipin me qëndrimin e Elsës brenda në fermën VIP dhe se sa i ka shjuar raportet ajo me natyrën, me kafshët, veçanërisht me Llozin. Amore. Mos më qaj. Ndjekim klipin. Është momenti që t'ju sqarojmë mbi realizimin e musicalit Mamma Mia, Donna, Elsa. Po marr veshun nga kërcimet aman të keqe. Dua të të them se çdo ditë jetoj, unë me shpresën të takoj. Donë se ne nuk jemi më bashk, unë qoje vitën të babaj në verë. E ori të ditë, apë rrë, pëpë, pëpë, rrështë të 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 duke studuar. Aty më rjetoj mes librave, disqeve, bitëm që gjyra, shka instrumente muzikore, rotulloj mes librave të artit, se i tu in carne d'ossa, kokër e vita. Unë ditët e para këtu më dhim të koka, që më ndesha, bëja kokës kur kërceja, që mos të duke shaj u e si aljene. Pas Shqipëris është Madagaskari. Po, e kam si shpi. Unë s'kam shpi fare, më. Mi jam mësuar të jetoj në shpi, nga ku ti ka që të vokra me vezën time. Oggi dichiaro aperta la guerra fredda. Isha 15 dhe me zorë rumuroja ditët orë në sekundat që dhe musha 18 të apja i procesin. U emocionom, i kam gjithë të di që kërkoj një muzikë klasike, një gjë. Qakë, këtu, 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 qakë, uale, nga fillimi në fund ritmi. Zbëhet fjallë. Roba, copa, copa, kam përtja bo, me gërshër. Se kam pas uralet të tjera. Kupton? A i me goj, unë me gërshër. Janë akoma në shpirë për mua, zemra ime shkre. Do paguash boleta, do paguash qiran, ja këshu i këllë legët zemra. Kër kam lindur e vitën, ka qënë momenti që më kam munguar më shumë mami. Doja të përfitoja nga kjo mbledhje familjare për t'ju falenderuar nga zemra për punët e shkëllqyra që keni bërë sot. Kadër kadër bezër plus 33300, 200.000 lek ekstra, besoj që jemi në regull dhe për këtë rast. Këja mund, para shumë vitesh, është mund një rush. U na, ku e qete? Aba, me qerto që ti e gjete. Më zë një kujtim i jashtë zakonshëm. Aga, oke, lëmë pa fjalë, këtë nuk e prisja fare. Ja se i pi unë, mbaja qik Fernandën. Bravo! Ciao, amore! Op! Bravo, shpirt, bravo! Do t'haj pak. Hajte këtu që do të ngorë, do të hajë. Që do të hajë, që do të marë një tali me vete. Ajde shpirt, ajde, mos e shtrëngo dhëmët, ajde. Kuj qënë ka shumë nervoz. Palace, ja të dy tani. Këndzirë shkumën, që të të them? Hajde tani, do më bindesh, a biziduam. A ju kënash me pari e shil. A, mori mio. Gëzuar me hirë. Hajde me hirë. Ose pi do të me fund, do të shëqërojmë. Ja, këto u riparuan.
atë të pastroj që nga kashte. Kush e kupton bukurin? Shikon si jam mëngjesin? E di që t'je më i bukri. Hop, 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 e kishë zëngjumja t'je poshtë. Në Republikë. Si e ke këtu gushën, sa të mirë që e ke? Ajde se je i bukur, ajde se je ambull, je i mirë, je i mirë, je ambullëshirë. Pa, bu beko. Ti do i ki, unë do vi një tjetër. Ma të dolë që bekolino. Se do në marë madhin e për ty, ore, gomarë. Ti vjenë të kërë bërë gjelozë. Ti as do t'ja dish fare. Të shoh dot këtu. Shiko, doja të thoja edhe diçka për kafshët që janë në fermë. Ka ndodhur një magji e jashtëzakonshme që atje brenda nuk ka asë një kafshë agresive, janë të gjitha kashtë pajësore, transmitojnë, nuk e di, ja, është do gjëkshu i diliak, nuk e di, o i kanë zhjithë. Në përës e ndjenë dashurin tuaj. E sigurisht që e ndjenë, bo e ko jash kryuar një klim shumë magjike me kafshët, e disa të dashura janë, se qëfar harmonie kam i distyre, se si bashkjetojnë, se sa dashurit të falim, sa të qeta janë, sa të bukra janë, nuk e di, kafshët më kanë dhuruar, sigurisht që njerëzit aty brënda më kanë dhuruar momente fantastike, që do t'jaroj kur qilin e kam në zemër, dhe do t'a kem, do jemi shonë që gjithmonë e t'u ashtë shumë, e Renisin e të gjithë Albanon, nuk diskutohet Valerin, të gjithë vajzat, po... Dashurin pa kushte që më gadhon një keci vogël si Lozi, apo një mace vogël si Sokoli që na urit në përduar, apo një gomar si Brauni që kur të kafshon pantalonat edhe të fërkohet në për trup edhe të merë me vete, nuk e di, po mua më dhuron shumë dashuri, apo një qenë si Balo që është një princ, nuk është një qenë, është i edukuar, i dashur, apo një rriqë si rriqëja që vjen të qafa dhe të lëpin të merer edhe vetëm ri aty pa kushte dhe të dhurojnë dashuri pa kushte. Do me thëmë, i ndjen ende vibracionet e fermës. Shumë të forta. Po në si të apërmë që duham të ndjen vibracionet e zërit. Më falë, Keli, sësë të të gjovas. Yes. Jo, po e thore si të apërmë tani do këthe në Romë. E, do jetë shumë e vështirë, do jetë shumë e vështirë shkëputja, por është e bukur edhe kjo, sepse gjërat e bukura nuk zgjasin asë njerë shumë. Ka një fillim dhe ka një mbarim. Por e rëndësishme është se me qëfar pasurohesh ti nga këto eksperienca të bukura, se qëfar energjie të mbete, se qëfar shije, edhe se sa ndryshe jemi bas këtyre loj eksperiencash. Dhe unë atë do të ambartë me vete gjithë këto bukuri që... Më dhuruat ju të gjithë bashkë, sepse jeni të gjithë bashkë.